Lulzim Basha nuk e ka finalizuar programin që do t'i prezantojë elektoratit të ti, por Lëvizja Socialiste për Integrim zbulon të hënën alternativën me të cilën do të shkoj para votuesve më 25 prill. Arsimi cilësor, tek një arsim cilësor i cili krijon hapësirat më të mira për, jo vetëm për të konkuruar në tregun e punës, shëndetin e qytetarve, pra prodhot të rinë dhe të reja kuadrot të cilët drejtojnë, shëroj njerëzit e tu dhe popullin tënd nga çdo smundje dhe nga çdo situatë e një shëndetësie të mjeruar për cilën nuk e premtuar dhe i fuqizoj ekonomikisht, këto janë tre pikat kryesore të cilat ne i kemi shumë të qarta për sa i përket jo vetëm zhvillimit dhe infrastrukturës që i duhet një shteti, por për sa i përket dhe të ardhmes asaj të cilën ne shumë shpejt do të takemi ditën e hënë ku do të jetë prezantimi i programit ton. Nga ana tjetër, në selinë blu grupet e punës po përmbyllin fashikujt e fundit të programit politik. Megjithatë, duket se nuk ka ndonjë surprizë në takimet elektorale. Basha i ka zbuluar pikat kyçe ku do të orientohen demokratët. Taksa e sheshtë 9%, krimi një shtrese të mesme me të ardhura mesatare 1.000 euro për familje, lehtësimi procedurave për bizneset dhe investitorët vendas dhe të huaj, biznesi vogël taks vetëm 0.5% të xhiros, moratorium për inspektoriatet dhe taksidarët, subvencione të drejtë për drejta fermerve, fondi veçantë për infrastrukturën bujqësore, anulimi ligjit të pronave, politika nxitëse dhe rritje të pagave të mjekëve dhe infermierve, investime në spitale dhe qendra shëndetësore, ulje tarifave dhe treg pune për studentët, janë disa nga zotimet që kreu i demokratëve ka ndërmarrë për para qytetarëve. Nëse shqiptarët do t'i besojnë Lulzim Bashës, qeverisje në vendit pas 25 prillit, kryeopozitari ka premtuar rishikim të koncesioneve dhe anulim të atyre korruptive nëpërmjet platformës antimafia, para që do të përfitohen nga anulimi këtyre koncesioneve, sipas tij do të shkojnë për të hapur vende pune dhe për të mbështetur biznesin.